Ti me te. Nënkupton që je e pandershme. Ça do me thonë? Edhe kjo nuk është vetëm e vetmja fjalë. Ça do me thonë? Nuk është vetëm e vetmja fjalë që e ke thonë. Por në rregull, njeri i bjen pishman edhe gjithçka është këtë Ditën e rregull nëse parë, ja jo fal. ditën e tretë. It's okay. Ditën natën e parë. Oh, it's okay, krejt. Nëse Sepse ti ka mori fal ajo, ujin, unë s'kam nevojë o, me ti Gimbo, përsërit. Mori ujin dhe më hulli cigari, thash je të Nëse bami. ti ka fal ajo, na A s'kena kuptove këtu Gimbo? çka me diskutu. Provokoj Ore, me okej. ujin, o Gimbo. Nëse ajo ti ka Nuk kam fal, ofendu kurrë drejt për drejt. Nëse ajo ti ka Asnjë. fal, na s'kena çka folëm. A kupton? Nëse kjo ti Po ka fal, normal. it's okay. Po normal. Por, Kjo është jeta më shoku jem. Por, Siç e thash edhe djem prime. Tash lind pyetja. Pse për ty tash na jena të këqij? Jo, Kur si në jeni të disa këqij ju, momente- jeni po, jena të kundërshtar. këqij, jena Jo, mor kundërshtar. fratelo. Po nuk jena valla. Kuptoje, se e Nuk them unë armik, jena, do me thënë je kundërshtar. Nuk jena, nuk jena. Se nuk them unë jena. luftë jena në lojë. Nuk jena, besom që luftën e kem këtë tjetër ka. Po pra në rregull pra. Nuk kena me Po pra, Brikenën as me Po pra, Mateo. po për momentin Çka kena jena mundësi me bo, jena të kundërt. kontribojna mirë. Po pra. Por Brikena do të më investu ma shumë në djalë. Këto Brikena, dush m'ja thanë. A, shife tash Dush m'ja diferencën. thanë. Brikena Se- është jo, nga dush ato m'ja tipet, thanë, ta shpjegoj. Ama veç Brikena pak, është nga ato kur t'ja tipet thu që për do shembull kur dojnë Brikenës, Brikena. Ama po, kur t'ja thu Brikenës, Briken, ndoshta edhe ti pak dush mi lëshu parimet, pak, a din, unë e kuptoj që ti i ki do pika. dhe- Femna është It's okay, top. shtyll, po. Qose do me njeki femën, Tash. duhet me njek flow në femnes. Për derisa... Si njësoj po, si Gimbo ka ndjek flow-n e Selinës. Mateo e ndjek. Nuk e ndjek. E ndjek. Nuk e ndjek. Këtu jam me, nuk jam me ty në fakt. E, kur i Nuk e thot- ndjek. Që ta kallzoj? Shkon Mateo. Kujdes. Shkon Mateo në make-up, në make-up room, e i thot Briken, e, natën e mirë, a mundem me të përqafu? Ajo ja mbyll derën. Why? Why? S'do Pse duhet përqafimi? Pse duhet përqafimi me ndodh veç kur don Brikena, ajo kur don Po, Mateo? kur dojnë Brikena, po kur? E po nuk është Po, kjo. s'pëlqim më Nuk është shoku jem. reciprok, o vlla. Nuk janë Nëse girlfriend ti jap boyfriend. hapësirën për Nuk janë më njohur girlfriend një boyfriend, o personi, vlla. po nuk janë, nuk janë. Po pra, kur dojnë Nuk janë Brikena? boyfriend girlfriend, kështu që përderisa Ndjek nuk femnën janë. vlla në këtë botë. A A- a shekulli, mendon- a a me- shekulli i femnave ka thënë Hajde baba sqaro jem. ma tjetrën. I ban Mateo dy karika gati, i ban kafen brunch thing në tavolinë, edhe ulet edhe i thot hin mbrana në kuzhinë, i Se thot kam pa. Brikenës nga. Hin mbrana edhe i thot Briken, po të pres jashtë, e kum përgatit kafen, i kum bë atu, ba ba ba. E i thot, okej vi. Edhe çka ban Brikena? I kalon për skaj. Jo, vjen Edhe ulet te Lori kafeja vet. Po është fuqia femnës për vlla. Fuqia Ku është respekti ndaj qati Fuqia femnës, gjesti? mor vlla. Qati gjesti që u mundu me bo ai djalë. Gjesti është duun kur të vish ti. Ti je me Ama ajo i tha, unë vi. Ai e përgatitje dhe e bani, edhe këtë atë veç Po i pra, kaloj. këto janë gjana për shembull pastaj. Ama që të sene janë detajet Po pra. vogla që Brikena thot unë i vlerësoj Rregull, detajet pra, të okej, vogla. rregull. A den, do sene tani Po pra, këto janë gjana që i kontribojnë- sqarojnë ato. Po, ama Në kontribojnë edhe në parqartësinë në syve tonë, kur t'i shohim, a po den, se ndikon ajo, se na them unë çpena me diçka një që nuk shtëpi. Ama kur në jetë, unë kum shku te Brikena dhe i kum thonë, Briken, a djalë është u mundu me të vetën shumë. Lëshoj pak padimet, nështë ta sheh pak ma tepër. Sheh pak ma tepër. Po Ta them unë diçka. A po den? Unë mendoj. Ajo ka thonë, Ne e dim si meshkull kur njëkemi femën. Që sa shumë e vështirë thonë e harrojmë e lem. po. Pra, problemi është Sa ditë Mateo. të mendon? Nuk është kjo. Nuk e Nuk është besoj. Brikena. Jo, për Është mendimin tim Mateo. është Brikena. Mateo e ka mendu këtë gjë dhe Mateo po e shtyn sa shumë të ketë A mundësi është tu me ngajt Brikena. Brikena mas Mateos? Kush? Brikena. Ha. A është tu shku mas Mateos? Brikena, po normal valla. Jo, Se hiq. të dhënë femna ujë për qafime, të thënë 7. Brikena të dhënë për qafime Mateos, jo. Nga 0 të 10 atë jap 7 Një për herë pëlqimin kum që kam pa, ndaj tina vetëm normal. një herë kum pa, tu i dhënë Brikena për qafime Mateos. Ke pa ti. Pa kanë ba disa herë. Ajo, e Nëse si s'jena të para, ajo e diskutuar. para. Thjesht dosha me të thonë mos dili keq. Jo, nuk ka shanca. Për lojën e tjerëve. Edhe me qenë se sot më bë ashtu, unë as një fjalë, as të Mateo, as të Brikena ma për marrëdhënien e tyre Kaq, s'kam me bë. s'di. Edhe ti nëse ki diçka të mirë për ta, ma mirë është me bë, me shujt, me u qetësu edhe Milan vet. Po, ore, mor vlla. Po, jo, po më s'ki nevojë as Mateus mi Jo, thonë Mateus, budall, ja bëj ditën, për puthën, anen Mateus, atnena vlla, se ti a e e ka ftof, menjen te litari, e ftof te këtë litari. çik se Kush fitoi thot, 12 A jam vjeçari? unë tu u njoft me një budall, me Te një litari, diçka, 12 vjeçari. se mendimet e fitoi tua garen? janë pak negative Kush ndaj fitoi Mateo. garen? Ti rival e kin loj Mateo, në këtë rregull. Po s'ki nevojë mi A e ka përzi në menjen te njohjen e litari? tyre, se s'ta merr Brikenën çaq lehtë. Je ignorante, je arrogante, i ke tana nga shpërthim lumi, bashkë me Gimbon. Vazhdo. Nuk më intereson fare, hiç.